Do të flasim sot për epilepsin dhe do të sjellim tek ju të gjithë informacionin e nevojshëm për të gjithë ata që kërkojnë të dinë më shumë rreth kësaj sëmundje. Do të jemi së bashku me mjekën tonë Adelaida Gjonaj, e cila do t'u njohë me një informacion të nevojshëm që të gjithë ju mund të drejtoni apo të keni bërë pyetje herë pas here për sa i përket kësaj problematike. Mirë se gjithë kënaqësi. Mirë se erdhe, dashur. Është epilepsia një sëmundje e cila kërkon vëmendje të veçantë? Ndikur epilepsia daton që nga Greqia e lashtë, që është njohur në disa lloj mënyrash të se si është shpjeguar, quhet në sëmundje. Sot është një patologji, por është më e menaxhueshme, më e kontrolluar dhe nuk hyn tek pjesa më e frikës, që kemi epilepsi dhe kemi një ankth për personin që vuan nga epilepsia. Cilat janë shkaktarët që çojnë në sëmundjen e epilepsisë? Pra, çfarë shkakton epilepsinë? Epilepsia ka raste që është e lindur, ka raste që është në pjesën e fëmijërisë, dhe pastaj stopon. Shpesh kemi dhe epilepsinë që e adoleshencës që njihet më në më anë popullore, e cila fillon në mosha 10-11 tek fëmijët dhe mbaron në moshën 14-15. Pastaj kemi epilepsinë kronike dhe kemi dhe epilepsinë që është në mosha më të mëdha. A ka disa arsye pse shkaktohet epilepsia? Stresi, gjenetika, nuk e di, diçka tjetër? Së pari, shkaqet janë të shumta dhe çdo individ shkaqet i ka individuale, por ajo që neve duhet të mbajmë shumë bukur në jetën tonë është nervi vagus dhe në personat që vuajnë me epilepsin, përtej ushqimeve që do i flasim, përtej suplementeve, vajrave dhe mënyrës e jetesës, ajo që ne duhet të kurojmë dhe të shohim si gjë më të shenjtë brenda metabolizmit ton është nervi vagus, pasi është një nerv endacak dhe i cili është shumë ndim në pjesën si për ta kuruar, ashtu dhe në një moment që agradohet dhe agjitohet jep epilepsin. Ku ndodhet nervi vagus? Nervi vagus është në pjesën e hipofizës dhe ne kemi metoda shumë të thjeshta të cilat e bëjmë ushtrime të përditshme për personat që janë me epilepsi. Janë ushtrime që bëhen në pjesën e lartme të qafës, por gjithashtu dhe në pjesën e kërthizës. Personat që vuajnë nga epilepsia, kur e kuptojnë që vuajnë nga kjo lloj sëmundje? Ka një analizë që bëhet paraprakisht, ka disa shenja në të cilat fillon epilepsia të shfaqet? Epilepsia jepet si në një fëmijë që e ka me lëvizit e shpejtë që palave, kemi një ngërç të fytyrës ose kontraktim të trupit të duarve të këmbëve, kemi shtrëmbërimin facial, shkum nga goja. Një epilepsi është e dukshme dhe gjë e parë që ne bëjmë, vemi në doktorin përkatës, bëjmë një EEG e cila është më e mira për përcaktimin e sëmundjes. Dhe në bazë të shkallës së epilepsisë, jo çdo epilepsi është e porushme, që të fillojmë direkt antibiotik. Kemi pafund raste që i ndjekim, sidomos fëmijët i ndjekim pa patur nevojën e kurimit, ose mund të kurohet një muaj, dy muaj me doza të ulta të ilaçeve për kancer që jep doktori, dhe pastaj kalon në botën bimore që neve rekomandojmë ushqimet, suplementet dhe vajrat për epilepsin. Kur dëgjojmë të flitet për epilepsi apo kur dëgjojmë për sëmundjen e epilepsisë, në fakt mendojmë një sëmundje e cila nuk është shumë e lehtë dhe është shumë munduese për personin që e ka. A është e vërtet ky lloj perceptimi? Është i vërtet ky lloj perceptimi? Epilepsia nga vetë sëmundja që është fillon me shkarkimet të trurit dhe çdo individ që kalon në një epilepsi, individi për disa sekonda ose minuta nuk ka përshtatshmëri me të tashmen, nuk arrin të logjikojë, nuk arrin të mendojë, bën një bllokim, një stopim i trurit për ato sekonda ose momente. Në ato momente mirë është që
individit të mos lëvizet, të jetë i shtrirë anash, sa mund të ketë shkum nga goja, të, nëse kemi në shtëpi gjera hekuri ose aqë mirë akoma gjera bakri, mirë është të vendosim në dorën e individit një diçka prej bakri, pasi shkarkimi në metal është akoma dhe më i shpejt dhe më i fuqishëm dhe pasojat janë më të lehta gjithmonë. Mund të jetë vdekje prurëse, sëmundja? Po. Kemi, por, vitit e fundit janë rastet shumë herë më të ulta. Në epilepsit kronike ka raste pa fund që sjellin dhe pjesën e vdekshmëris. Por, kjo mbase dhe se nuk trajtohen ashtu si gjithmonë? Mos trajtimi i duhur varet me patologjitë të tjera që mund të ketë një individi, duke qenë që epilepsia në moshat e mëdha ndikon shumë edhe në pjesën e demencës, të Alzheimerit, të Parkinsonit, shu që ka dhe vdekshmëri, por vjetë të fundit është ulur edhe fal kurimit të sakt që i bëhet, por që dhe vetë mënyrës të jetesës e si ndiqet individi me epilepsi. A ka disa shenja në fillim që individi mbase edhe mund të ngatërrojë me problematikat të tjera që mund të ketë, edhe mund të mos fokusohet, apo mund të mos shkojë për të bërë ekzaminimet të duhura përsa i përket kësaj sëmundjeje, si mund të ngatarrohet? Po, si që thash edhe pak më përpara, kemi epilepsin të që është vetëm një pulitje të qepallave të syve, kështu që... Këtë mund të shohë dhe mund të kuptoj vetëm mjeku, apo duhet jeti kujdesshëm edhe prindi për të parë? Janë, shpeshe kur janë kriza shumë të lehta, prindi në njëherë mund të mos i kuptoj, ose janë kriza që ndodhin në atë gjysëmorshin e parë të gjumit, ose dhe gjatë natës. Kështu që këto janë krizat lehta që nuk harien as të perceptoj prindi, por edhe as të kuptoj kolaj. Pastaja, në bazë të shkallës të rëndesës, të krizës që ka fëmija ose individi, për gjithë gjë e parë që bëjmë, shkojmë tek mjeku përkatës për ekzaminimin e plot. Asnjëherë epilepsia nuk duhet lënë të kurohet vetëm në botën bimore. Së pari bëjmë të gjitha ekzaminimet që duhen, mund të duhet një skaner, mund të duhet një EEG, kalojmë nga mjeku, kalojmë nga dozimi që jep mjeku në antibiotik në bazë të shkallës përsëri, se kemi epilepsira për shkak që nuk ka nevojë për antibiotik, pastaj kthehemi në botën bimore, ku ne përgatisim regjimin ushqimor, eliminojmë ushqime të caktuara, që do i flasim tani shumë shpejt, dhe sistemojmë regjimin ushqimor, japim, shtojmë suplemente të cilat janë të nevojshme në persona që vuajnë nga epilepsia dhe gjithashtu rekomandojmë beçara dhe bajra. Cili është regjimi ushqimor që këshillohet të kenë pacientët epileptik? Ka pafund persona që në përdorimin e alkoolit të tepërt, të drogërave, absolutisht hipofiza të uri ngarkohet dhe kalon, si që thamë, jemi nervi vagus dhe nervi vagus delegon dhe epilepsin. Kështu që gjën e parë që indalohet një individi me epilepsi është përdorimi i alkoolit, përdorimi i drogërave. Pastaja kalojmë tek përdorimi ushqimor, dhe të thotë që këthemi përsëri proteina ashtazore, mishi duhet të paktën për një periudhë të caktuar kohë, mishi kuq duhet stopuar. Gjithashtu dhe përdorimi i brumrave të tepërta, mielli i misrit duhet eliminuar dhe përdorimi i pastave të tepërta. Sheqernat në përgjithësi gjithashtu nuk duhet përdorur, por kemi edhe një problem me çokoladën, no, kafein, nuk duam kafe, nuk duam pijet energjike. Kur thua për shembull kafeina dhe pijet energjike, e ke fjalën që këto të konsumohen në doza të pakta apo në asnjë mënyrë nuk lejohet konsumimi për shembull i kafeinës? Individ me individ e ka ndryshe problemin të varësit të patologjisë e para. E dyta, alkooli në mënyrë kategorike, pijet energjike në mënyrë kategorike, ëmbëlsira të tepërta, siç ju thash, mish në mënyrë kategorike të paktën për tre mujorin e parë që trupi të shkarkojë, të filloj të njohi komponentët që do. Në të njëjtën kohë, pijet me gaz gjithashtu nuk rekomandohen, çokoladat nuk rekomandohen pasi kafeina e tepër jep
shkakton epilepsi. Logjike, një kafe në ditë, por mirë është kafe dhe jo macchiato, jo cappuccino, jo të përzihet me elementet të tjera, mund të përdoret, kurse çajrat që kanë, që përmbajnë çaj zi, për shembull, që kanë kafeinë të tepërt, mirë është të mos përdoren, të eliminohen nga regjimi i këtyre individve. Dhe vi më pas tek, le të themi, trajtimi, kurimi, apo balanca e që duhet të gjejnë këta lloj pacientesh, cilat janë dhe çfarë sugjeron të përdorin? Cilat janë çajrat, vajrat? Personalisht, në klinikat tona, kur një individ vjen, do vi absolutisht me analiza, me një EEG, me një skaner, me një rezonancë që ne të shohim, është primaria. Ne nuk japim absolutisht asnjë gjë pa par analizat të dim gradën, të dim shkallën ku është pacienti. Së dyti, në bazë të analizave që sjell, ne i përgatisim regjimin ushqimor për 3 muajt e ardhshëm. Në bashkëpunim me neurologun, me mjekun, ne dhe shtojmë suplemente, do të thotë që individit që vuajnë nga epilepsia, absolutisht ka nevojë për një acid folik, ka nevojë për një vitamin B12-6, ka nevojë për një magnez. Kështu që këto merren suplemente shtesë në bazë të moshës, në bazë të peshës, në bazë të atyre që ka folëm. Pastaj kalojmë në pjesën e çajrave. Në pjesën e çajrave rekomandohet për një çaj livando në darkë, një çaj kamomili, një çaj karafili, që janë çaj sherebelës. Kurse në vajra kalojmë vaj i kokosit. Duke qenë që vaj i kokosit ka një përqindje të lartë leticine, është shumë ndihmues për hipofizën. Gjithashtu vaj i lirit, vaj i farsëzes, që është goxha ndihmues, vaj i jasminit, vaj i limonit, janë njësër vajrash që rekomandohen, por jo të gjitha i merë pacientit, të kuptohemi, nuk marri më shumë se 2 ose 3 vajra dhe ato përdoren në kronologjitë të caktuar, ka vajra që përdoren në mëngjes, ka vajra që përdoren... E pra, kjo duhet merret patjetër edhe me rekomandimin e mjekut, se tham që në fillim. Ne delegojmë, rekomandojmë në pjesën e ushtrimeve që bëjmë në shtëpi. Ju thash, bëjmë një ndimes të nervit vagus, i cili është një ushtrim shumë i thjeshtë dhe ne mund ta demonstrojmë edhe tani, duke marrë një vaj të caktuar ose një vaj kokosi, një çdo që mjafton të kemi një vaj në pjesën e duarve, i vetmi ushtrim që ne mund të bëjmë për 3 deri në 5 minuta është shumë i thjeshtë. Pas veshit, sidomos të veshit të djathtë, që bëjmë nga të dyja anët, bëjmë një ushtrim i cili vjen deri në pjesën fundore. Atëherë duhet ta kemi lyer me apo nuk është nevojshme të kemi lyer. Mirë, është me një vaj pasi e kemi thënë her pas here që vaji për 7 minuta është në gjak. Dhe lëkura është organi më i madh trupor që ne e kurojmë shumë bukur veten tonë. Mjafton me një vaj, një pikë në kërthiz dhe një pikë aty ku duam ne të ushtrojmë një ushtrim ose një masazh dhe ne kurojmë me hapa të përditshëm metabolizmin tonë. Ushtrimi atëherë për 7 minuta? Jo, për 7 minuta, për 7 minuta e vaj metabolizëm. Për 3 deri në 5 minuta duhet të bëjmë. Ushtrimi është shumë i thjeshtë, mjafton gishtin e përthyem, gishtin tregues dhe është një ushtrim që e bëjmë dhe vetë, nuk ka nevojë për ndihmë tek fëmijët po që do e ndihmë dhe bëjmë një tërheqje nga lart poshtë deri në pjesën kockore. Këtë e bëjmë darkave për para gjumit, por dhe në mëngjes, pse jo, janë ushtrime të thjeshta që përdoren për çdo këndë. Gjithashtu, ne rekomandojmë refleksologjin, e cila bëhet në shumë qendra, por për efekt kostosh bëhet dhe në shtëpi, me vaj, me çfarë lloj vaji, përsëri ne kthehemi në shputën e dorës, duke qenë që ne kemi të gjithë organet, në shputën e këmbës, duke qenë që trupi shkarkon të gjitha metalet, histamininën, dioksidin e karbonit, të gjitha me radhë, kështu që fare mirë janë ushtrime të përnatshme, që ndihmojnë pacienti dhe nëse ka kriza i kalon akoma dhe më të lehta. Gjithashtu mund të bëhet edhe një ushtrim në triple pointin e trupit ton, i cili është nga kërthiza në anën e majt 3 cm dhe poshtë të zbresim 3 cm.
Kështu që janë ushtrime që neve, jo të gjitha këto ushqime bëhen për gjithë këndë, çdo individi në bazë të shkallës të epilepsisë që ka, neve rekomandojmë dhe ushtrimet e duhura. Këto vajra, ky stil jetese, për sa kohë pritet që të filloj edhe të ndjej ndryshime një pacient epileptik? Për një 3 mujorësh ndoshta? Apo më herët? Metabolizmi fillon dhe rigjenerohet së pari, unë e them shpesh, trupi do 9 muaj deri në 2 vjet që të shkarkoj. Por, nëse fillojmë me ushqimin, me të gjitha këto që thamë, me vitaminat, me vajrat, që 21 ditëshin e parë, flasim për epilepsit që janë kronike të shpejta, shikohet rezultat. Kurse në epilepsit që janë për pjesën e fëmijëve më të rritur 10-11 vjeçar, to epilepsit minor që janë të adoleshencës, jepet më një herë rezultat, që jepet një rezultat koqa i mirë dhe fëmija mund të bëj jo më shumë gjatë periullës, për vërtetit mund të bëj 3-4 herë epilepsi. Gjatë periullës adoleshencës, me qënë se ju thatë që është edhe shumë konkrete, shumë e prekshme, edhe nga shumë adoleshen, nga se shkaktohet? Vetë zhvillimi hormonal, vetë puberteti jep, vetë mënyra të ushqyerit, sot janë shumë faktoriva. Faktorët, nëse fillojmë të rendisim faktorët, janë të panumër dhe i bie, dhe fillon ajo fjalia, si do jetojmë, do vdesim neve? Kështu që jetohet shumë bukur, askush nuk vdes. Çfarë është shkaktuar ndër vite dhe mirë është që të gjitha nënat anëvisat të fillojnë dhe të logjike fëmijët do të gjitha në mënyrë më absolute, por nuk ka se si shtëpia, nuk ka se si ushqimi, nuk ka se si regjimi. Të gjitha janë shumë të mira, fast foodet janë shumë të mira, pjetë energjike janë shumë të këndshme për t'i parë dhe për t'i shijuar, por dëmi në metabolizëm më shumë i madh. Nëse marrim një pije me gaz, fatkeqësisht një gotë me pije me gaz, çfarë lloj pije qoftë, kujdo lloj emërtimi, ka 12 lugë sheqer. Trupi i njeriut ka nevojë për 10 lugë sheqer, lugë gjelle flasim, në ditë, të cilat ne i marrim në të gjitha ushqimet tona, i marrim në frutaperime, i marrim në çdo lloj ushqimi. Dhe nëse ne i shtojmë një gotë me pije energjike, që ka 12 lugë sheqer, nëse i shtojmë një pije me gaz ose dhe pa gaz, nëse marim dhe një ëmbëlsir, po nëse pim edhe atë kafen, po nëse marim dhe çokoladën, metabolizmi përthit diku te 60 lugë sheqer në ditë. Dhe pse mos kthehet në një patologji ose në një epilepsi në fund të fundit? Kështu që kjo është ajo që tek fëmijët duhet të jemi pak më të kujdesshëm në përdorimin e supermarketeve, në përdorimin e ngjyrave. Ju thash, patatinat janë shumë të mira, por dua 24 orë të filloj të treten. Kështu që çfarë kthehet te fëmia po nervin vagus. Gjithmonë tek fëmia ne duhet të kemi të shenjtë nervin vagus. Dhe nuk ka asgjë të keqe që çdo nën, çdo femër, çdo prind, burr, grua, pak rëndësi ka, të fillojmë, të googlojmë pak, të lexojmë një çik më tepër për nervin vagus. Nëse njohim nervin vagus, dimë si të kurojmë fëmijën tonë. Dhe një mesazh shumë të rëndësishëm kur bëhet fjalë për mënyrën tonë të jetesës, sepse duket sikur aty nisë e gjitha, duket sikur të gjitha problemet tona nisin atë çka ne bëjmë, si e trajtojmë organizmin, si e trajtojmë trupin dhe veten tonë. Është vërtet bisë. Është vërtet dhe në këtë puntat nuk doja epilepsinë, nuk doja ta prekja siç e prekim zakonisht të gjithë mjekët që janë këto, bëjnë ato, doja ta prekja më të prekshme, më afër çdo prindi ose më afër çdo individi që ka probleme me epilepsin. Dhe prandaj nuk u futa shumë në detaje të Wikipedia çfarë është epilepsia, por do doja të preket më shumë mënyra se si mund ta kurojmë. Dhe në fakt kjo lloj mënyrë që sapo dhe është një mënyrë që të gjithë ne kemi mundësi për ta bërë, të gjithë ne e kemi në dorë për ta bërë, mjaft të jemi të vëmendshëm në mënyrën se si trajtojmë veten tonë, se si ushqehemi dhe se çfarë mënyre jetese zgjedhim të bëjmë. Ndaj uroj që ti keni vënë veshin asaj çfarë Adela tha dhe uroj shumë që të gjitha këshillat që Adela ndau me ju të kenë qenë të vlefshme dhe të kenë bërë me dije diçka më shumë rreth epilepsisë. Falenderoj shumë. Dhe unë shumë falenderoj.